Gjatë muajit shkurt për qytetarët banesat e të cilve u dëmtuan nga tërmeti fund nëntorit, u ha platforma online Shtëpia Ime. Duke qenë se kërkesat për ata që nuk mundën të aplikonin ishin të larta, gjatë muajit korrik u rihapën aplikimet për 5 ditë, duke i dhënë mundësi që të përfitonin nga programet e rindërtimit të gjithë atyre që nuk kishin pasur mundësi të aplikonin. Kryetarja e emëruar e Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, thotë se në këtë fazë të dytë u bën pjesë e procesit 2500 qytetar, ndërsa thekson që gjatë muajit gusht do të shqyrtohen këto dosje për t'i hapur rrugë lidhjes e kontratave pa në shkaluar rafatin për ankimimin për ata që nuk do të përfitojnë nga granti rikonstruksionit apo riparimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019. I hap aplikimi kryesisht për qytetarët që nuk kanë pasur mundësi fizike të aplikojnë ose ata që janë ndodhur jashtë Shqipërisë. Numri i aplikimeve ka arritur deri në 2500. Besojmë kemi filluar shqyrtimin e dosjeve dhe duam që brenda javës që vjen të bëjmë miratimin një herësh të gjithë listës. Sigurisht do të lëmë një mundësi ankimimi nëse do ketë skualifikime ose të pakualifikuar që të kemi një lot tjetër pastaj. Dhe duam që ta bëjmë sa më parë këtë miratim në mënyrë që edhe ata të jenë pjesë e këtyre lëvrimeve që po bëhen tani. Desha theksoja që janë lidhur rreth 6000 kontrata deri tani nga Bashkia e Durrësit në njësi administrative dhe janë likuiduar rreth 4400. Kështu që jemi me ritme shumë të mira në mënyrë që brenda muajit, do të them pjesa më e madhe është finalizuar brenda muajit korrik e kësaj pune, po edhe gushti do të bëjë mundur që pjesa tjetër që do të miratohet të likuidohet me një shpejtësi si kjo e kësaj liste të parë. Duke u përgjigjur interesit të qytetarëve që jetojnë jashtë vendit dhe nuk kanë mundur të aplikojnë, Kryebashkiakja Sako nënvizon se nuk pritet të ketë rihapje të thirrjeve. Normalisht rihapja e aplikimeve u bë me kërkesë të bashkisë, jo vetëm Durrësit, por edhe bashkisë të tjera, pikërisht për këta persona që të cilët nuk kishin pasur mundësi që të ishin në Shqipëri në muajin e janar shkurt. Sigurisht mund të ketë ende njerëz që jetojnë jashtë, por nuk parashikojmë që të ketë më thirrje, pasi procesi zvarritet, zgjatet shumë dhe nuk, domethënë mund të kthehet edhe pak në i pakuptim le të themi që për 100-200 aplikime të kërkojmë rihapjen e sistemit, sepse nuk është një sistem i Bashkisë Durrës, por është i gjitha bashkive të cilat janë pjesë e fatkeqësisë natyrore të 26 nëntorit. 6000 është numri i kontratave të lidhura gjatë muajit korrik ndërmjet Bashkisë së Durrësit dhe qytetarëve, ndërsa 4400 prej tyre kanë marrë shumën e përcaktuar për rikonstruksionin apo riparimin e banesave të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019.